Gjithashtu, anija është fundos. Wracajcie. Po wracajcie, ktheu. Ja, ky vdek, tha, tashmë ka vdek, po para se të vdes, ky fillon ngrihet. Wracajcie. Edhe ky momenti. Aha. Më fal, koleg, pse po ma shpjegon këtë filmin? Kush po ta shpjegon filmin? Dëgjo, unë Titanikun e kam parë mbi 10 herë. U ula të shikoj për ty se ndiheshe i vetmuar. Tani po më shpjegon dhe filmin, kupton? Wracajcie. Që tash miku, a ta kthejmë edhe një herë? Edhe, O zot, 3 orë film. E kthejmë dhe një herë thua? Jam rrit pa nanë, pa bab, t'lutem. Nigdy się nie Pse nuk bëjmë diçka më të bukur? Ta shikojmë Terminatorin. I'll be back. Si duke mund ty, koleg? Shumë njeri i mirë, njeri i mirë, i mirë, i mirë. A ke menduar ti ndonjëherë janë si gruan tënde për shembull? Jo, unë jam i ri në moshë për këto gjëra. Sa vjeç je ti? 43. Po nuk je i mitur, kolegu im baptist. Je fiks në moshën e duhur. E jo, nuk dëshiroj të më thyet zemra edhe një herë. Unë nuk thyej zemra, unë thyej vetëm kocka. Ta shikojmë Terminatorin, ta shikojmë? Bëjmë 2-3 kalamaj. Ta shikojmë Terminatorin? Vajzën e quajmë Elsa, ndërsa djalin Elsi. Ose të shikojmë rojet e mjegullës. Kafshoj ekran. Qysh ta kafshoj ekran, çfarë po flet kolegi ti? Vetëm po e tregon edukatën tënde. Ah, vetëm, këngëtarja ime tullace. Hajde bëjmë diçka se po të çmendem. Kafshoj pulsin, kafshoje. Aman, të lutem, hajde se ngelëm po ngordhim këtu djall, o zot. Hajde më kafsho se pastaj të fejojmë zukën ashtu siç është. Megjithëse di çfarë? Unë them që shikoj më mirë Terminatorin. Vetëm se afron çik më shumë. Më bëj çik masazh tu. Edhe çik më poshtë dorën. Ashtu. Ti ulim çik dritat? Ha? Dëgjo, para se të futesh në klasë duhet dish një dy gjëra, ëh? Janë gjithçka përveç se njerëz. Mirë. Dëgjo, je dobësuar zemra e mamit. Do ta hash një sanduiç? Jo, nuk më hahet. Dhe mos i shikon sy se të keq kuptojnë, ëh? Edhe të mos buzëqesh, më Sakt. tha, ëh? Okej. Po, vaksin kundër tërbimit kanë bërë këta? 2 herë në vit. Nuk reagon. Atëherë. Ky është Arif Hikmeti, është më i tmerrshmi. O, Turku, ky është... Nuk di ç'të të them këtij rri larg, ëh? Këto të dy janë më të rrezikshmit. Bo, na fute frikën tani. Po besoj mbani mbyllur në kafaz. Diçka si tip kafazi, ëh? Bëu gati të njohësh pasardhësit e Skënderbeut. Dëgjo zemër mami, ti e dobësuar, do të hash ndonjë gjë. Nuk kam uri. Mirë, dëgjo, do të pish diçka, një lëng, një gjë, ëh? Jo pra, nuk më hahet dhe nuk më pihet. Dëgjo shpirti mamit, nëna të ka sjellur këto çorapet. Hë, merri. Moj, çka ke kështu ti sot? Po ka merak me shpirti mamit, shiko si je dobësuar. Ua! Më uro fate. Të duhet sot, ë? Dhe mos harro, mos buzëqesh, mos i shinë sy. Mirë. Dëgjo, do ndonjë sanduiçe me ton? Nuk kam uri. Shiko ma, shiko e Borën sa e mirë që është, e rregullt, ndërsa ti sikur s'më ngjan fare mua. S'kam si të të ngjaj, nuk jam vajza jote. Ua, po ç'e thua gjithë këtë fjalë në sy të Borës me mam? Ki pak respekt? Të lutem i kurse këto. Do ndonjë supë të porosis nga restoranti. As me gishtin ma të vogël s'po ja preki. Ore po të them, hiqe çorapin nga krevati im. Ja me të zak, deri dje u porës shem grush, tash s'kishe së më përdoroj çorapin. Nuk të foli njeri ty. Hiqe çorapin. As që bëhet fjali ata. O turk, po të lutem, hiqe çorapin nga krevati im. Jo, gbe. O çuçuk, unë t'i thi dhomët. Ma preki Spider-Man. Ashtu? 5. 5 kam ka dhja. 4. 4 ka 3 zja. 3. 3 kam ka shkomi. 2. 2 po 2. 1. Avash be avash. Avash, unë vesh dita, vesh me ditë sa po të hyp temperatura da. Avash. Po shoj që këtina se kjo po ka qef. Oj, Sinisha Mihajlović. Oj, Lavire Podgoricës. Oj, Bilmet. Koko, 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 koko djem. Koko çfarë femne u ardhë. Me bo mi dit, shkurorëzohi pi grave fill. Djelza Kolgeci, kush? 3, 4. Ka po janë mare shumë mula! Au, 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 au. Kapakin e kres ma kalu, çfar pehrije isha në shkollë. As nuk pe di ka jam të shku, as ka jam nis, as çka po du me bo, për çka erdha, as... Alfred? Po? A mos e ki pak parfum për Alfred, a? Se i shkon që aty shpresa ty i gri do kjep, e më shtine mi gri kjep. E ty i gri që aty adin, mos me kërku pa kjep njeri, është njëjt. Si kjo mi mor erë lules me gazmask, a? Po, mërë ja, po, po. Hajde. Po pse hap gojën? O, e kam si zaval, o Alfred. E qa është kjo zaval? O, levra, Alfred, që të ma ma se mu pino, vlla. Ha, mirë, mirë. Ha. Ah, Mjaft. faleminderit, faleminderit. Kuku djem, çfarë copë e orë. Bilon e kam që kallzaj. Ajo ti ti mos, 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 të lutem. Se të zak që në amo min ki? Jo, besoj që nuk ishe në mend zhvishesh, apo jo? Ja, bash ato deshta me bo. Pse, a, po të pengona? Mu, ja, mërë ja, s'më pengon, po nuk e mosh, pra ne po them. A, be të zak shëri punë të tua mos më lo, pash zotin. Baku më në këtina thithka të sikur 50 centsh ja. O gjem, o gjem, o gjem, loni be dhëmbe, amoni me javë kom bile sot loni, a. Kua ban bebe, kua ka be me po be shaka ardhën be, shaka ardhën be një femë me 4 here 4, o shë që veç me po, si të ben të tjesin, a. Që mu ma buni me si di qish, miremane nuk pe di që është jam këshiri mua, mos është ajo e gemt. A di qish, Alfred, që besho që mos e ki që është e qatë parfime me shapeqete që kesh pasën mundësi me ma qitën, a di qaj shapi vjenera pembe. Ec ke lali, ec. Qa keni kështu jo mos sot? He? Pse ma gojë hapun? O, shë që po të tutave, po më qërrona. Po mi ma mylli sytë, po gojën, pse ma hap, them? O, hajde be ndërte, o, shë që se po më terat pështima mo. Mirë, mirë, e edhe ti, hm. Hmm. Mirë, mjaft. Hm. Edhe ti zonja moderatore, në 300 metra, t'ja lupi papagollit gëllok në lulet ballit. Cpir, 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 cpir. Po ta kishe ni papagollin të bërtit si lopë. Ngau, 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 ngau bërtitke. Se këtu kafsht që ecin katër kamë e fluturojnë, file, file t'i bëj. Se edhe këto tjerat që fluturojnë e që provojnë me fol ka pak, edhe ato t'i shky komplet. Unë jam me njerin, kam konsiderat për njerin. Domethonë, çka është nën njeri e te poshtë, s'un e shoh. A don ajran? Të lutem Etem, kurseje, nuk ka ardhur për të ngrënë apo për të pirë. Po mirë de, mirë se ke ardhur ti zonja moderatore, domethonë mirë se ke ardhur, njoftohemi, unë jam djalë beqar, tash ke shti një lapsin vet, a? O, hec, të lutem lëri këto na i kurse. Po nga kush këto, Elizabet? Etem, bëni supë ju, një për Elisabetën. Ja, supë nuk bojna. A, me që ra fjala te supa, t'ja kallzoj një rast, jam konë me një dhondër temin tu e pi ka i supë. Edhe, mu s'ma kona nxehtë, edhe e lash mu ftof. Veç kur u hi maca. Maca e vogël bre, a din kësi që ecin, kësi, njau, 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 hini tak, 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 tak. Edhe instinkti mu, dora te glloki. I thash dhondrit, zeq, qërja ballin, Tha, ku? Thash, he, ku shkoj, eci? Etem, po me kafshë çapate tani. S'mo isha. Si more ke vrarë një mace? Po. Si ka mundësi? Si ka mundësi? Që po të kallzoj unë ty, zonja moderatore. Se janë të vogla, janë të buta, edhe livritin. E s'muje, edhe pse bre po më shtin anej, po më vjen sikur me m'ra skelet mi kry. A don të përgatiti salsiçe, a diçka tjetër? Jepi Elisabetës se nuk ka ngrënë fare. Jo, ma nuk kam uri. Ça po lëviz në frigorifer, ça ka? Zuka. Si Zuka? Po po të më shkojnë era me qatë maqinë shkrimit. Po dhe e ke fut aty brënda? Po po të edhe ju kom thonë, kursenum, mos më bëni presion. Edhe a don përgaditi naj sallom, naj sandwich me sallom, a të përgaditi? Jepja Elisabetës ta hajë se nuk ka ngrënë fare sot. O ma! Mm. Kush është kjo? Koko Jumbo? Bora, kjo është profesoreshë Jana Hajdari. Jep mësime fizike në linjën e autobusëve Prishtinë-Tiranë. Unë jam Bora. E di, e di kush je, e di. 2 me 1 për Skënderbeun, po si s'te njërë 2 me 1 për Partizanin, mi Bora. Ua, mami Dorontin, si jemi gocë pejane. Eta, një sanduiç me fishekzjarr dhe zukën e kemi nën kontroll? Alles gut. Mm. Hm, ç'do këtu ti, ç'do kjo këtu. Unë kam ardhur nga që ju keni studentë nga të gjitha trojet shqiptare dhe unë erdha të zgjedh fytyrën që do të përfaqësojë web faqen tonë. Web faqen e familjes tënde me? Jo, jo, të gjithë tifozët shqiptarë duan të bëjnë një faqe të vetën. A, po merrni portretin tim, unë nuk jam fare e, kështu e kompozuar më në një vend. Na, na duan studentët. A, ju du, a, ju duhen student, kush kujton se jemi? Ha? Vjen këtu si e bukura dheu, ti ti kap të flokët, ti ti shkul fije për fije. O zoti, duhen studentët, nuk ma thua ti mua këtë, jeni bërë aty një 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 rreth vicioz, nuk na lini ne vajzët e reja të depërtojmë botën e spektaklit. O avash, mi avash, hap televizorin, ti në mëngjes, ti në drekë, n'darkë ti me motrën. Hap 1 2 3 4 sa për ç'lodh sytë, prap ti. Po avash, mi avash, po çmendem. Ua gjithë ky talent, gjithë ky talent iki kot. O zoti i madh, e di ti kush jam unë mi? Kam qenë moderatore në Fier mi. Jepja kohën. Po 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 ta gjeneratë. Jena, akoma me stres ti moj. Jo, mi zemër, po të vjen e latë, sido që të jetë nejse, ça bëre ti, kur ka ardhur? Hajde leri tani budalliqet dhe hajde të shkojmë në klasë. Hetem, thirri studentët të shkojnë në klasë. Hajde. Po ti pse je zverdhur? S'jam zverdhur. Na një çik djathë, ku e ke djathin? Djathë Kukësi. Ama pash zotin. Hetem, ku je o bish, ku je? Çdo gjë në rregull? Çdo gjë në rregull me Zukën a? Gjithçka në rregull, Zukën ora 12 e çojmë friz të madh, që është shumë morën vesh, ha? Mirëdita, unë jam motra e Zukës, a muj me fol me Zukën? A, më fal, a mund ta ngresh pak zërin se... Mirëdita, unë jam motra e Zukës, a muj me fol me Zukën? Si bën? Pse bën si aktore e keqe ti mi? Ku është Zuka? Frigorifer. Qysh? Qysh frigorifer? Po jo, me zemër, çfarë frigoriferi si? Po pse çfarë jemi ne kafshë ta fusim Zukën në frigorifer? ne në frigorifer mbajmë vetëm lëngje, por në këtë frigorifer Ne kemi regjistruar zërin e Zukës. Ja, për shembull. O frigorifer, ka ardhur motra. O dim, të mërdhim, a dim! A, shumë origjinale, ë? Ku është? Frigorifer, oj motër. O, jo bre nuk është frigorifer, po është... A di çka? Hajde bre dil jashtë poshtë familjen. Hajde dil jashtë mos më lodh këtu. Hajde dil jashtë, luj me top, tani kur e gjejmë na Zukën të thirrëm, të kallzojmë. Hajde, ec. Po kjo të kajtë si Zuka. Oj! Që, kë, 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 kush u ardh, kush u ardh. Ah, shpirti dojës. Po qa pe dojnë edhe herë? A, zemra dojë. Që kjo ma kryke shpinën? Që, kjo ma kryke shpinën? Ai ma gore Zuka mi ngjesh ke komt, që kjo ja ka pas vjedh kallamoqat ping pang terit. Ka të vële? I ka të majmun, i ka të majmun. Zuka na! Alo, i ka të majmun. I... Hajde, e, ec në klas, hajde, ec në klas, Rozilja. Hajde, trrrr, trrrr, ec në klas, klas. Unë po dal në oborr, që s'vjen Zuka edhe 10 minuta, unë e thirri policinë. Që, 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 anë e thirri policinë. Hajde poshtë familjen dil jashtë, ec. Ec, ec, graj, qarkullo. Se mongu e patëm Zukën, laka, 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 veç edhe ti. Hajde, jashtë, trrrr, jashtë. Opa, shka vë şey? Mashallah. Piç, po, po, mashallah, ulu, ulu, ulu. Ez bë ula të mos shurdho shumë qyre kjo. Shka vë, ulu. Mirëdita, motra jonë, unë në emën këtë klasës... Ulu, ulu, mos hamu. Po ça, të njëjtin parfum keni hedhur gjithë? Se be apo vërehet, a? Po be i ka kupën këti boca e parfimit këti Alfred dhe na ka skapitën atja. Kukllosh apo vëmbe, që shja. O Bambi, sauna është nga ana tjetër e rrugës. Në rregull Eliz. Mirë, kjo është Bora. Këto janë më të mirët në vend, ë? Kështu që jepi tregoji për çfarë ke ardhur. Përshëndetje. Po vajza nuk keni fare në këtë shkollë? Ja, kem ti motra jonë, po a dini janë tu u marrë me këtë pjesën e demarkacionit. Për të, HD, Haki Kurtaj, Runik, 2016. Mirë. Tifozeria shqiptare është në kërkim të një fytyre e cila do të jetë ikonë e web faqes sonë. Pra, sapo të hapet web faqja kryesore, do dali menjëherë fytyra e njërit prej jush. Tani nëse nuk e keni problem, ky është teksti dhe do të vini të gjithë një nga një këtu në mes të klasës për ta lexuar. Atëherë, meqë jam këtu, po e provoj unë e para. Nuk besoj se ka ndonjë gjë të keqe, ë? Jo, jo, nuk e moshti. Se më ka mami, prandaj flet kështu. E kam lënë kur ishte e vogël sa sa një pinguin. Mirë, kush do të fillojë i pari? Qe unë zushe Bora. Ky është teksti. Fillimisht ktheu me shpinë nga unë, më pas ktheu me fytyrë dhe fillo lexoje tekstin. Po thua, a dhe hajri e doftë. Pezaki! Na kemi... Ktheu këtej. Ktheu me fytyrë kështu. Po dhe po. T'ja nisi dhe njerë zushe Bora. Pezaki! Na kemi një ondër. Ëndër, jo ondër. Po dhe, dhe, Na kemi një ëndër, e një qilime. Një qëllim. Qëllim. Po dhe që edhe njerë dhe. Pezaki. Na kemi, na. Na, ne kemi, jo na kemi edhe ktheu këtej. Po dhe. O kafsh, lexo siç është shkruajtur. A be të zushe mos jam rrototi që pi e pëzor. O zushe Bora, a, a të shkoj unë një herë në ven, të neshi e thoj masi të thujnë këta në fund. Mm -hmm. Atëherë pse dhe vrull që dalësh i pari? I pari bajraktari, i dyti gojsimiti, i treti këse me qika ndeti. U kona me një barcolet, këtine heret kur shqë kësi blej frej. Mirë, dikush tjetër? A, po bëjsh unë? Ça tha? Ta them pastaj. Bën ato. Bon, bon, e di që bon, bon. Mirë dita da, mirë dita da. Faleminderit krejtve për vëmendjen. Uh, kështu, oh, po da. A e në qysh, ma para, pikës fundit, unë po thom që unë kam ba koxha do vjetë te kjo jeta edhe unë peheria da, sikur ti nuk kam ba asnjëherë. Do me thonë, unë e veç kam femën se ta kisha gjujt grepin te qafa da. Kështu, mirë dita da. Populli shqiptar ka vujt shumë. Do me thonë, tu vujte, tu vujte, tu vujte, tu vujte, op, ka kap temperatura. Edhe tash temperatura da ka met këtu, vujtja ka ik. Ama, pa ik temperatura da pej që qëtu, këtu ajër nuk po ka. Do me thonë, çka po dush me thonë autorja me alil kësana? Hmm! Quksh. Çka po du me thonë ti, bukurosha super sportit, se unë po di edhe pse ke ardh ti këtu. Ama, ekranin talentit tonë qëtu nuk po gjejsh. Çka po mujsh me gjejt, është naj bukurosha da si une, naj kinga da si une, a po një shane na. Më shkeli syrin? Jo, kumare, nuk shkela synin veç e ka kashtën mbi synit. jo, pa e gare, po, po. A din qysh, nuk po hupin direktivën, po shkojna tek serioza me njëherë. Qysh po thot ai Bizantini? 5, 4, 3, 2, 1, aksion ata! Te zaki! Biz bir hayalim var, biz bir tanı var, televole! Oto, Ta nxjerr shpirtin me dhëmbë, e di ti. Jok more, ti po habitesh sa po je e madhe, na drejtat po kena barabarta, si turki, si gruja, si kur ai kinezi që po shet Shanghai ka 9 cent 5 majta, krejt. Krejt një, au. Allah, birme, po më pëlqej shumë, bre. Ka për Spider-Manin, qysh po, po hajnë forën këta toska da, krejt. A din qysh, unë e për një me bona e gare, do me thënë tallapecin, tash po kthena edhe po bëj për shka kena ardhë, seriozën. Ani? A po ma bash ti mu zhagin ose ti, cili doni, e, do me thënë muzika da, unë bëj dekalogin. Hajde. Na kena një. Kemi qëllim ata, na kena një ekip ata, unë e kam Istanbul Beşiktaş. Cikalleshi. Haha, edhe, çika e leshit. O, ulu o qërë se na s'ka pike. Jo, be prit se, unë po du më. Hajde, hajde, ulu aty, hajde, se na mërzite tani, hajde. Ulu ato, ulu. Nuk ka nevojë. Alfred? Po mërë jau, ma i vazët teksin e shpifur të Alfredit, të grifar. Tani, në këtë tekst shu, ka një rrethanë të veçantë për Jo, mua? jo, Alfa, thjesht lexoje, leximi thjesht. Po mirë, po, mund ta lexoj, po kështu sa për informatë, domethënë, du të di domethënë që ë, kush jam unë, domethënë, ë, pse them unë këtë Jo, gjë? jo, s'ka nevojë, nuk ka nevojë. Thjesht lexoje, s'është problem. Po më ja, po, po mund ta lexoj, po desha me qenë kështu profesionist, prandaj doja të dija domethënë, ë, çfarë them unë këtu? Pse them unë këtë? Çfarë çfarë ndjej në momentin kur e Nuk ndjen them? asgjë. Absolutisht. Absolutisht. Thjesht leximi thjesht. Ashtu? Po, po. Po, me motra po, mund ta lexoj, po desha me qenë kështu perfekt fare, sepse nuk jam tip që improvizoj. Pak në tjetër. Po lexo më të keqen motra, thjesht lexoje ja ku është. Ja, shiko se e thjesht. Ja, qëllon këtu. Këtu dhe vazhdon. Po më ja, po. Ikën. Po sikur. Jo, po pse sikur? Jo. Pse? Jo. As i sikur. Thjesht lexoje. Ja. Ja. Mirë, mirë. Ha, Dakor. ha. Dakor. A, a ta bëj çik më dramatike ama. Po lexoja qa jetën lexo, po lexo se ma mami, po lexo nxira batutën nxira, në llapit nxira. Ua, çfarë fjalori. Motra mirë? Sjellë ndonjëherë këtej, sille. Pa problem. Mirë. Atëherë po e filloj edhe një herë. Ne kemi ëndër. Ama nuk duket diçka zbrazet kjo apo? Dil jashtë. Jo, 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 më duhet, më duhet ky. Ky e di se çfarë kërkon, dhe unë kam përshtypjen e gjeta atë që po kërkoja. Vazhdo të lutem. Pra ne po them. Edhe ti bashkim, Nuk e ka emrin bashkim, mos u merr me frigorifer, mos u merr me frigorifer ti bashkim. Po më thot Ramoni është gjarpën. Unë këtu kafsht, që jem pa dur, pa kom, e që ecin si të ushty, nuk i du edhe nuk i çmoj. Po ma bon roha, tha nuk guxon me kap. Thash qëre roha. Thash është e vërtet, nashta, jo nashta, po s'guxoj me kap, që? Tha, po që s'ta doj gllok, ngom kënej, afrim, po që s'ta doj gllok, në tepet kres, ato të sigurt e ki si 1, 1, 2 që bojnë. Se s'di aty naj gjarpni krejt kry është. Edhe po ma bon roha, jo guxon, jo s'guxon, s'di ku hini, ku dul, vesh te kom nxjerr gllokun, edhe t'ja kom gjesh plum në komplet në tepet kres, pa! Gjarpni. E mëre ti, arsim e të qu gjarpni, si kur më konë me dimija. Vesh t'i qet dimijat e t'ja nis me ik pej meje. E të merë një natë mëre ti arsim, e t'ju lyna për mas. Aj ik, unë vrap mas ti, aj ik, unë vrap mas ti, mëre ti arsim. Ose ka mëre arsim, Hajtë për shko mere dy gota atje në zyre, hajtë ec. s'po shkoj. S'po shkon? Jo, s'po shkoj. Mëre ti afrim, O, nuk e ka afrim, a je të marrë vesh ti, a qa o puna jote? edhe arsim, janë gjithë gjarpnit. Se të quhet gjarpni në kom, si me kom breshka. O, nuk e ka arsim, edhe nuk qohet mëre breshka në kom. Edhe të afrim, t'janë gjes gjarpnit edhe t'ja shti gishtat në fyt. Aj kafsho unë shkyj, aj kafsho unë shkyj, aj kafsho unë shkyj, që sot rryp është, që. A mos je unë, ta ta bëj një sandwich me sallon. Ku, ku zot çfarë çfarë bulle. Nejse mos u merr me to afrim. O, nuk e ka emrin afrim, që e kwe tek më në mirë. Ne jemi një. Kush dreqin tha se aty shkruan që ne jemi një. Më falni, më falni, më falni. A bën edhe një herë? Mësu, s'ka diçka. Alo. O, nuk jam për kësi reklamat llojit telenovelave. A, alo, jem ke. Ha, tani i re pikës, ulu. Tjetri. E po nuk mundem e në unë pa e thonë një prelut. Ku e mësove këtë fjalë prelud më amon? Të lutem mo më dekoncentro se gjak të buj. Të lutem mo më dekoncentro. Pak s'pari, ju falenderoj që e keni daj mendin ta merrni ndonjë pi klasës tonë. Kush do koftë ai, ndash unë, ndash ky tjetri, ndash kush do. Do me thënë, mu më bëhet qejfin se nuk më preshet, hatri nuk më mbet. Cëllën do që e merrni, që këta urrejta. Cëllën do, nalë, po do do. Qejfi m'bohet dorën zemër tu m'mirë një mu, vetëm për shpert Haxhisë. Ai shumë ka pas qejf dal në televizi. Një herë e kum dhanë një intervistë në televizi, në fshatin Negoten, kur u pat plas një grip i ujësjellësit. Erdhën një televizion lokal atej e ne murën një intervistë. E në pi atej Haxhia ka thonë, qejf ma të madh në jetën teme nuk kom pas. E në veç për shkët gjo kom qejf të marr pjesë në këtë kvizin tuj. Fter kom, do me thonë kam jaram do, volum kom, zo do atë thom, qëndrim kom, talent e në ene. U kësha lut taj si u ri, të fokusohesh merë, të ma kapish thelbin. Se si të ma kapish thelbin, ma mrapa të tjerat vetë. A, që nejsi? Najsja, najsja, se u bashkum, u bëm një, najsja. Në rregull, veç ta hek që këtë setrën se më pengon pak. A je e fokusaun? Qëlla, Elizabetën femën e kum pas, nuk e di atë ka kallzau. Ndoshta të hin punë, kjo ndoshta nuk. Një vjet, një vjet i mi shkoq të u puth, ama veç i mi puth, qaq. Që kjo nuk të hin punë, a? Se e pash pi reagimit. Që është ta ideja nëse veç ti përvesh qëto krahët se Sabër mi motra jonë, sabër se krejt do bohen. Unë dhe e thëm monologin, ju do knaqi, edhe kolegët tjerë dhe e shohën Arif Hikmetin transformam totalisht qetër gjo. Se, të lutem motra jonë, duhet ta kapish çdo detaj. Se Arif Hikmetin detaj e kapet. Arif Hikmet do të thote se në unë e dejtja palloj si lopa bangës. Do të them që Arif Hikmet është e barabart me di detaje më shumë. E kupton? Nuk e di a të kanë kallzau këto këtë skenarin e filmit Shoq. Unë e kum shkraj. Kish që shkojnë Oscar. Ndoshta duhet në kjo si informacion, ama simbas reagimit që e pash nuk, nuk ke nevojë. A qanë si? Sot mundësisht. Aha. Ne. A që kjo nuk të hish me ata. A, bon ta brufeni një herë? Ne. Kimi. Ni. Ëndër. Ne. Kimi. Ni. Synim. Këtë e bëna unë synim se ju qëllim e këshi shkraj, nuk o pak, oj më trejon. Te kallzon pak, a jam mera, nuk jam mera, nëse unë e kam mundësaj ta transformoj vetvetin me njëherë, hish. Te veç kallzon, a jam mera, no, se unë aftësi transformimit para asaj kam hish. A, a fillimisht do t'ju pes, a e thëm merë theksin. Zoti Menafi, Edhe nëse larg qoftë zgjidhesh ti, unë do bëj të pamundurën që mos pranohesh. Ah, e kjo është tjetër punë. Mm, tani ule prapa skenën në karrike. Ajde mirë dita. A jeni tesh, po? Po rrim këtu nëse nuk pengojmë të shohim çka po ndodh. Hm? Po kjo balerina? Kujt po i thot balerinë? Ty, ty po thot. Ty, ty të tha se unë jam koxha shnosh prej shnete. Rrini aty vetëm mos flisni. Mirë, ju? A jeni mirë? Espanjoli 2, Atletico Madridi 1, Arsenali 0, Barcelona 46, Chelsea. Po ku ngatrova letrën. Na kemi një ëndërr, e kemi një qëllim, e kemi një... Ti nuk je as pak karizmatik. Jo, dhe jo. Kom hup karizmin, Blackjack. Ah, si s'më ftove një herë në lojra të tilla. Një herë nuk më ka ftuar. E di, çfarë kemi? Moj, e di ti që kur ishe ti e vogël, le ah, kot arta, kot arta. Lekët e pelenave i kam shpenzuar të gjitha në Texas. Bora, jemi universiteti më i madh në vend. Ne në fakt nuk jemi universitet fare, dëgjo. Babai i kësaj e hapi këtë vetëm për të pastruar lek. I shkreti ai, sikur ka vdek, nuk ka vdek, ë, nuk është puna aty, po. Ai donte të hapte një. Qendër sportive, kupton? Po isha unë ajo që ia ndrova mendjen. Edhe mendova që kjo është mënyra më e mirë për të fituar lek. Jo, më fal, pse paragjykon? Për çfarë? Ke parë në universitet për shembull të mbyllet për shkak të cilësisë dobët? Jo, asnjë. Se mbasi u mora atë kohën e çmuar, shumë të çmuar, vazhdoni me programin tuaj. What? Koleg, më preke? Oh. Po, po ti mos fol me zo t'nalt. Oh, po jo këtu, koleg, në zyrë. Ah. E preke, e preke koleg, me komplet dorën, ja preke kofshën. Ej, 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 po të dëgjojnë studentët keqkuptojnë. E di çfarë, dilni jashtë, nuk na duheni më. Po më Ajde. Jo, unë erdha për të parë mysafiren. Mysafiren e pe dil jashtë tani. E bën ma follow në Instagram se që një vjet e kum bo ad. Foto me, me, me pulë në dorë, ty e prej pulën. Jo, që, që ajo. Koleg, të lutem. Dil jashtë dhe liro klasën. Edhe ti. Unë? Jo, unë nuk dal pa e provuar njëherë fatin. Të duket se ke fytyrë promovuese? Sigurisht që po. Urdhro, e para që nuk duhet të jesh ti Eri të ma thuash këtë gjë. Bora të lutem. Thuaj kësaj a kam apo s'kam fytyrë promovuese? Si duket fytyra ime? Si fytyra e një nëne që punon në polici. Ah! Bora bash me Bora se u shkrive. Ah! Atëherë ditë e mirë. Ditë e mirë thash. Ditë e mirë. Ajo Bora, nuk e kisha me ty. E kisha me studentët e mi të bukur. Ditën e mirë. Ne kemi një jetë, një qëllim, një racë të poshtër, një gjak, një nënë. Nuk të shkon. Ne kemi dy jeta, dy raca të poshtra. O, profesoreshë, të lutem. Ta bëj dhe një herë të lutem? Nuk ka nevojë. Vetëm në Digitalb. Një njeri përballet me një kthesë shumë serioze në jetën e tij. Një baba kundër botës. Një baba që përpiqet të shpëtojë vajzën e tij. Hë, mi si ishte? Keq. Nuk je për këtë punë. Shifra, norma, ligje, nga këto gjëra po, po për këtë punë nuk je ti. E di çfarë Elisabeta, i di shumë mirë aftësitë e mia, kështu që ik, dakord? Mirë të kishit bërë atë pishinën. Mirë, një tjetër? Që unë Lëre, lëre, fare, nuk ka nevojë. Besoj se mjafton me kaq. Emrin e fituesit do ta themi për 20 minuta. Tani mund të ngriheni të gjithë në këmbë për të bërë një selfie? Maria. Faleminderit. Me et? Urdhro? Me et je. Mirë. Të je shpert jem binjak. E kam shumë të vështirë të të kuptoj. A do vesh ta shohim Shkëndijën lun me një ekip të shkijeve. Nuk të kuptoj. Ku mbete Bora? Po ti këtu. Asgjë, unë nejse dal për jashtë ka dera, kjo më ndali më tha buzët ku i ke bo, kështu sa të mera i ke, po unë të e dim veç që unë nuk bëj te buzët asgjë s'kum s'kum bo. A e din më, e din pi fillimi. Asgjë zemër, po hajde ikim ne. Hajde. Goni e qika, unë jam Hetemi. Besoj që jeni të informum që tash e mas, që shka thonë edhe Geti, do me thonë, unë e qeli derën edhe unë e msheli derën. Plep, s'ka kërkujt mi dhonë veresi ma. Po ata pi marrin, unë s'pi jepi kërkujt. Mirë dhe unë qikaq po të them, okej? Edhe masi populli jonë është i dhonën mas turbofolkut. Mirë i shkon ti me ardhë pak me një veshje pak ma provokuse, a? Mos me ardhë si me ardhë te halla. Ej, ej, qyre, që të pëlqej qështu që jam mirë, jo, jo, une, une hece. Mirë dhe ti aty e din, a din, e jemja është veç me të paralajmëru. Edhe unë po të paralajmëroj pra, vet je tu i bo sendviçat edhe vet pi han sendviçat, mos më thuj masnej ku metën sendviçat, ku shkun sendviçat e sene. A i ha unë sendviçat, a i jap donacion, a i shutoj komplet, ajo është puna jem. Ti veç punët e tua mundesh mi kqyr. Po veç kqyre, kqyre qysh je bo se si bullic je bo. Imea, qyre, unë muj me konë edhe baba jot, kështu që kujdes, kujdes kur fol me mu, se e nxjerri gllokin edhe mes ballit plumb ta shkrepi. E mu pse më ki thirrë qëtu? Ty? Hajde veç pak. A mos ki tima qëto, një dhjetë dy pesëshe. Qysh be, ti mu për tima më ki thirrë prej shpi qëtu më ki prua? Vallaj me të kallzu drejt. Nuk jam edhe shumë, shumë i sigurt për qatë kom thirrë. E çka me bu tash? A je interesume me punu në banak? Qysh? Si jon këtu do të, nuk jam bash sigurt në punë, a me nejt, a me shkua do të gatë, që marrin rrogën në fund mujit cash, bruto, neto, pa shpenzime administrative. Hej, hej, mu prej banakut s'munesh me m'hek se a e din që baba em për qitë vend ka luftu. Edhe baba em ka luftu për qitë vend. Mirë, edhe unë e kom luftu për qitë vend, qysh pe lojmë? Ti, lapidar, veç sot, rrafsh e barabar 18 gota i ke thy, ej! Jo, jo, jo. As një fjalë! Tash anej, ndash me punu mirë. Qe ku e ki platformën? Kjo është platforma e punës e banakut. Edhe zoni mos tani. Ec, mëre. Ej, u mërzine, mëre! A mi, mëre që e ki dikon frigorifero, djallë. O, Zuka bre është nuk është kurgjo tragjike. Ai ato pulat ka dy muj pi shtin n'friz, zoni s'pionijet. Ajtë se kurgjo s'është. Do me thonë, ju dy qika, prej sodit jeni n'garë kush pe merr punën, apo? Unë jam asistente e Elizabetës, asistente personale. Edhe kush tha mëre ty që po du me punu këto? Ani që ma zot ma betin këtu që dy orë? Hajte, shkelja. O, Gjem, kjo o metafor, më ngoni mu. Dhe me kusha pranau në ta marrë vesh vetë. Jo, be, jo, o, është që kqyre, kjo o aty letër blanko, letër e thot, aty nuk ka as nuk po shkrun doni emën, a doni senda, kur gjë a di që e shkuan në mirë, që shti e shkuan në mirë, me hinë do njoni pi neve, aty vu, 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 gjirafa pi kom, edhe me kqyrën kush ka mujtën me fitu. Ja, djem, edhe unë po menoj që është ma shumë le të mbetet në ndërgjegjën tonë. Që, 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 o, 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 o katonar, o rruza katonarit, a si ka shë që kanë qitë letrën të bardhë, dhe me kërkush nuk u pranu hiq. Ja, Gjakov nuk është ashtu hiq. Ja, letra e bardhë simbolizon qysh me thonë atë faqen e bardhë atij që u pranua dhe fytyrën e... Shka e për ka fol pa lidhe për pidin jo simbolet, pidin jo metaforat. Nuk u pranu kërkush hiq, bocok, qyre, që, kërkush hiq. A di shka, hajt lahinim vetë një vetë mrena, ditën e mirë. Tezak, a po inë për me vetë ti se ti e di gjuhën? Cile gjuhë më kafsh? Ta be gjuhën e mirë fill të shqipe kjo të qysh e folin në qufo, në bang bang. Ene nuk o bang bang, po është bang bang. E mirë dhe tezak, a po hinë me vetë ajo? Por jo më pra, jo, jo, për çfarë do hym? Nuk kena fitua si rol, kupton apo jo? Këtë thot Alfredi, nuk ka gjë. Jo, be, avash be, avash, unë kesh të këshyrë këto, pes fillimit, qëtu që, e unë po mendoj që kjo është asi letre me avull, a din që pe hukatish, mas ne na dalin që ka shkrujt mos me pa gardianit e burgi. A dim se se, ju Arnautat jeni këto ma barazhi, për që ato është kanë shkrujt. O, keqe ke po, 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 me se nuk po me ati vesh të foli me dëni send ati me, me folën t'janë ndër të pali, mo është që. Çfarë po bëni këtu? Pe pres me penzia. Qatë rrugën e 13 me naj pas dhonë, bile. Që është be, çfarë po bëni ju këtë, po, po pres me be ati me këshirë be kush ka fitua, kush ka fitu be shë që shau bua. Kjo o metafor, demek mos pash punë luje derën. Pse u bashku mor ja o? Pse? Pasha kritë e nenës be, e kom ditëve që që kjo ka mu konën deshafia, këse që dalin natën që... Jo, be, shka po fola, ajo është allish veri. M I S S I S S I P P I. Lyra, nuk kam mosh për këto lojna unë. Po pse bre nyse? A një qone për muaj lasi mund t'i hajde kësa. Shpejt, shpejt, shpejt. Ma nuk jam për këto lojna unë po të them. Po pse bre nyse, ani për çfarë loja je ti? Për qa loja jam unë? Unë jam për me qitë në shej ose me provoku minat. Nuk jam për këto lojnat e vajzave unë. Okej, okej, Nanush, come on, it's your turn. Që po thot? It's your turn. Që thot maj? O, po thot, hajde ti e ki radhën, hin brena edhe këtu. Nuk cej edhe pik. Oh my god, TBH, she is like so stupid. Qa thot? O, qysh be çka po thot? Po thot që je tepër e bukur, o. Nisjo! Qa thot me? Po thot nisjo! Nuk cej! O mua bre një si mos u bësh për to gjyre qika veç po kasha me lujt alla ilo. Po mirë, hajde bajmë naj lojë tjetër, kjo është lojë për vajza, nuk ban. Um, Okej, ani, a lujna a buzz? Çka është kjo? Qa, ta kallzojna. Hajde Lil Ki. Qa, Lil Kia, rrin qëto, i mbyll syt, kthehet mbrapa, e qet një dorë që qëto, edhe tash unë e ti duhet kësaj jam shu qështu në dorë. Edhe mandej kjo kthehet, i hap syt, edhe duhet me ditë cila prej neve ja kam shu në dorë. Mirë, hajde se mikën krejt orët e mësimit tu marrë me këte motrën tane që është ma idiote se ti. Ua, ua, na në është ty thua. Ua, ua, na në është ty thua, kur ta rroa si shpull të kuqit kallzoj, vëlla. Ty thua. Ju, ju, na në është me ty e pacë, me ty foli. A po? Shoj Sauna është në ana tjetër e rrugës. Në rregull e Liz. Po të me thonë që pa shku... Më mos qemë së drejt. Unë jam me njeri. Po leve, se? Pra sa po të hapet web faqja kryesore, do jetë do jetë Muzikë, mishtia.